Për mua, Berisha, Rama dhe Meta janë e keqe e këti vëndi, janë e keqe madhe. Asnjëri prej tyre nuk është e keqe e vogël. Rama është më simpatik se këta, sepse artikulon më bukur. Rama e shandë të djathën duke përdorur gjithë fjalorin, apo idet e filozofëve të djathë dhe konservatorë që ka patur Shqipëria. Ju flet me Kornicën, ju flet me Fishtën, ju flet me Gjume e Mitat Thrashit e tjerë. Dhe Rama Dita, këtë spektakl politik e luan më bukur dhe kryen më bukur se tjerët, prandaj dhe Rama, do me thënë, vazhdojnë të jetë mbjes. I korruptuar, pa diskutim, është lideri më i korruptuar që ka pasur në një herë historie Shqipërisë. Personalisht aja, po jo, ka ndërtuar një sistem të korruptuar. Se Rama betohet në Zotë që nuk ka vjedhur asnjë lek, se ka futur në xhepin e tij. Pavarësisht se ka një vilë të merësisht shumë të shtrenjtë. Ajo që duket paktën. Po ka ndërtuar një sistem të merësisht të korruptuar. Janë raste flagrante. Të tre këta politikanë kanë dosje të nxehta në SPAK, të cilat nëse SPAK-u bën punën e vet dhe drejtësia do jetë e pavarur, ajo do të nxjerrë politika. Rama, Berisha, Meta. Është dosja Çezdia. Kuptohet, kuptohet. Apo jo, ti numërojmë. Janë inicijatorët, është një senjanari, është Gërdeci, është janë këto lobingjet. Ëh. Pa përfshirje të treve. Po po, janë tenderat janë bërë për rrugët, për shëndetësinë kështu me radhë. Pra të tre janë në SPAK dhe tre këta kanë një hall. Këta kanë një hall të mbajnë njëri tjetrin, sepse po i ku njëri natyrisht i rrezojnë të tre. Prandaj ne themi që